Përshëndetje, shikues të nderuar, të emisionit Provita, të cilin e kësaj radhe po e realizojmë në teren, më saktë në Tetovë, ku Federata e Mjekëve Shqiptarë në Evropë organizoi një konferencë në bashkëpunim me Shoqatën e Mjekëve Shqiptarë të Maqedonisë dhe mjekëve të rinj e studentëve të Universitetit të Tetovës. Rreth kësaj konference, rëndësisë së kësaj konference dhe në fakt rreth Federatës së Mjekëve Shqiptarë në Evropë, do të mësojmë nga kryetarja e kësaj organizate, doktoreshës Elona Haubrich Meta, dhe siç tham, është një nga iniciatorët për këtë konferencë të mbajtur këtu në Maqedoni dhe na vjen nga Gjermania bashkë me motrën e saj si organizatore dhe si përfaqësuese të Federatës së Mjekëve Shqiptar Po, në e Evropë. vërtet, unë jam shumë ndërruar që jam në Maqedoni, është hera e parë faktikisht që vim në Maqedoni. Unë kam qëuar shumë, ku kemi në përshkolla që jetojnë shumë shqiptarë në Maqedoni dhe kjo është arsyeja faktikisht që ne jemi këtu dhe veçanërisht në Tetovë, pasi ndodhen shumë shqiptarë. Duke qenë se unë jam përfaqësuese drejtuesja e Federatës Mjekët Shqiptarë në Europë, atëherë qëllimi jonë është rrjetëzimi i mjekëve shqiptarë, dhe sidomos atyre të Maqedonisë. Po, do ju ndërprej se nga përvoja juaj dhe nga jo që na theksuat para se të fillojmë apo jo këtë bisedë ose Pa. këtë intervistë, theksuat se nuk e keni pasur problem më herët të vizitoni edhe Shqipërinë, të merrni pjesë në konferenca aty, po edhe në Kosovë, po në Maqedoni, kësaj radhe, vendose që të mos e anashkaloni edhe Shqipërinë. Po, pa Mendoj tjetër. Maqedoninë palë. Po, pa tjetër aty ku ka shqiptar, Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia, ne nuk mund të linim njën shqiptar të Maqedonisë, kështu që jemi të nderuara që kemi mundësi që t'i njohim, sidomos mjekët shqiptar që jetojnë dhe punojnë këtu, si edhe studentët, sepse ata janë ardhur me ajon. Ishte një eksperiencë shumë e bukur, ku ne patëm mundësi që të shikojmë si mendojnë në mjekët, si punojnë, dhe në konferenca ishte një shkëmbim shkencor shumë i mirëfillshëm për të dy anët. Por ne që jetojmë në Gjermani, edhe për shqiptarët që punojnë dhe jetojnë në Maqedoni. Synimi i federatës, fillimisht na njoftoni cili është roli i kësaj federate, cilat janë synimet, rëndësinë ku e shihni në këtë federatë, që të dimë apo jo se kemi dëgjuar shumë për shoqata të mjekëve si këtu në vend edhe në vendet e jashtme, po disi kjo po na provokon pak as federatë mjekëve shqiptar në Evropë. Po, faktikisht jemi e para që kemi themeluar është nuk është shoqata, është federatë, do të thotë që qëndron mbi shoqatat, ajo mbi prit shoqatat e tjera. Dhe qëllimi është prezantimi i shqiptarëve në Europë, pra që edhe Europa të njohë intelektualët të shqiptarë, ku bëj pjesë edhe mjekët. Sepse mjeku tim ka një rol shumë të rëndësishëm në shoqëri dhe besoj që ne mjekët shqiptarë, kudo që jemi, mund ta prezantojmë shumë mirë shqiptarët, si të Kosovës, si të Shqipërisë edhe të Maqedonisë. Federata është themeluar këtë vit, është regjistruar në Gjukat, në Gjermani këtë vit, por ne historinë e kemi më herët. Pra, Prej kur ka filluar kjo histori e aktiviteteve të juaja, po ma merr mendja që jo më njëherë me federatën. Jo, absolutisht, nuk federata ishte që është ishte rrjetëzimi, por aktiviteti është filluar në vitin 2006, pra ku unë kam qenë studente viti i parë në Fakultetin Mjekësisë në Tiranë, bashkë me ime motër, motra ka qenë viti i tretë dhe ka qenë një aktivitet intensiv që kemi realizuar në Fakultetin Mjekësisë me shenja mjekësore në Universitetet të huaja, si dhe antarësim që është realizuar kur ne përfaqësonim si student mjek, studentë shqiptarë tek IFMS-aja, MS-aja. Pra kemi realizuar vërtet shumë aktivitete dhe për ne ishim një detyrim moral e nuk e arruam të kaluar në tonë se qëfar kemi thënë dhe pasi përfunduam specializimin në Gjermani dhe pasi hapëm klinikën tonë, atëherë thamë se jo, ne eri momenti që ne ti bashkojmë, kemi potencialin profesional, po potencialin pse jo dhe të klinikës, pasi realizohet në kuadrin e klinikës aktivitetet. Dhe ja ku jemi këtu. Në mesin e mjekëve, kolegëve të juaj nga Maqedonia. Doktoresh, në këtë konferencë pat mjaft tema të ndryshme nga më shumë fusha të mjekësisë, por do filloj me temën e juaj, edhe ju patët një temë mjaft të rëndësishme, por edhe një qëllim të caktuar pse keni vendosur mu për këtë temë që të prezantoheni para kolegëve më të rinjtë juaj, apo jo, se edhe studentët, mos harojmë se ishte, do me thënë, me pjesëmarje më tepër mjekët e rinjtë dhe studentët. Po,
Atëherë unë sillam fibrilacionin atrial, fibrilacioni atrial mund të jetë një emergjencë kardiake nëse është takikardi. E trajtova si se ne ndeshemi në jetën të përditshme, jo vetëm profesionale, por edhe të afërmit, mund të ndeshemi shpeshherë me pacientë që kanë fibrilacion atrial dhe që mund të degenerojnë në një fibrilacion atrial takikardik, edhe në rast se nuk e trajtojmë, ai mund të përfundojë në fibrilacion ventrikular dhe mund të çojë në arrest kardiak, pra në vdekje të shpejtë të pacientit. Pandaj se posaçërisht këtë temë është një temë delikate, është një temë kardiake, sepse temat kardiake dia që janë pak të komplikuara, edhe besoj që ato që eksperiencën time që kam përjetuar në spital në Gjermani, se si të provojmë ne kur na vjen një pacient me fibrilacion atrial, pra praktikën mjekësore që prezantova ishte si reagojmë direkt pasi na vjen një pacient me fibrilacion atrial me takikardi. Dhe aty pata kënaqësi sepse duke diskutuar nga ana praktike, jo thjesht një prezantim teorik çfarë është kjo diagnozë, pata mundësi që të komunikoja me mjekët që punën këtu dhe si reagojnë ata, si trajtojnë ata fibrilacion, dhe kur arrej që kishte disa diferenca. Për shembull, ne japim në beta blokët antagonisti beta anësit, fazë të parë nëse nuk pacienti nuk stabilizohet dhe nuk i ulet frekuenca, japim një medikament tjetër kurse këtu për arrej që veprojnë ndryshe. Pra patëm një par exchange-i akademik që ishte shumë interesant. Doktore, shumë herët nisa me çështje që kishte të bëjë me temën e juaj, për të ndërlidhur këtu me një temë tjetër, të cilën e prezantoi motra juaj, doktoresha Aurora, e që kishte të bëjë me largimin e trurit jashtë trojeve shqiptare. Që të mos kemi mos marrveshje ose thënë më saktë cili ishte më saktë synimi i kësaj konference, se në shikim të parë i bie sikur po ndoshta po doni, po dëshironi që ti na i e tërhiqni mjekët, edhe ne kemi nevojë për mjekët e rinj, por nëse ju dëgjojmë mirë dhe nëse ndjekim mirë konferencën të cilën e mbajtët, nuk ishte qëllimi që ju ti thjesht ti provokoni mjekët tanë që të vinë atje, se por ishte një mesazh i kundërt. Mjekët që keni arritur atje sukses jashtë në vendet e perëndimit, jeni për bashkëpunim me mjekët tanë dhe eventualisht në rast nevoje, ju jeni, këtu do jeni jo vetëm për mjekët e Maqedonisë, po për mjekët e gjithë trojeve shqiptare. U mendoj që nuk që promovimi i largon nga mëtuaja, se që Gjermania ofron të shka më mirë, besoj që mesajë që ishe më tej, mesajë ishte që sa do që ne të arim sukses në atë kënaqësin e të qënë ritmi disnesh, nuk e ndjeme Gjermani. Ne u larguam, sepse jo se dojnë për ljarë nga Abdeon, por për që se a mundësit ishën të kuvizuara ose nuk ishte fare mundësi, u detyruam, u vendosëm në një rrugë shumë të vështirë, që nuk ishim absolutisht të përgatitura, por që ja dolën, dhe ndoshta edhe për t'i frymëzuar studentët për të thënë që ne ja dolën, edhe pse ja dolën përsëri kemi u finalizua me hapjen e klinikës, përsëri ne ndjejmë atë kënaqësinë kur shkëmbejmë midis njëri tjetrit. Përvoja të ndryshme, sukseset, pse jo, t'i ndani. Po. Se jo dhe ndoshta qëllimi final i jonë është dhe rritja e identitetit të qenë shqiptar, rritja e krenarisë të qenë shqiptar. Pasi ne në Europë vuajmë, kur themi jam shqiptar, dhe kjo ndoshta do të ndihmoj njëri tjetit të themi që neve po të bëhemi bashkë dhe të ne intelektualet shqiptar, ne mund t'ja dalë dhe mund të tërgojë botën Europës, të themi se botë dhe pak në nivel më të largë, që Shqipëria ka vërtet vlera edhe shqiptarët kanë vërtet vlera. Kosova dhe shqiptarët në Maqedoninë. Është era e parë që filluat një bashkëpunim me shoqatën mjekëve shqiptarë të Maqedonisë dhe me mjekët tanë. Po. Si do e vazhdoni më tutje? Është era e parë vërtet. Keni plane apo? Po, unë duhet të falenderoj dhe profesorën Ersan Terezi që mundësoi këtë konferencë sepse pa ndihmën e tij nuk mund të realizohej askush. Ata shprehin mjekpritjen dhe bashkëpunimi do të vazhdojë patjetër. Ne do të ndihmojmë linjë shqiptare të mjekëve në Maqedoni me projekte. Si thash, vitin tjetër kemi konferenca të cilat organizohen në disa qytete shumë të rëndësishme europiane, ku janë të ftuar mjekët shqiptarë nga Maqedonia, pasi është liberalizimi i vizave, nuk do kemi probleme siç është në rastin e Kosovës. Dhe kjo është njohja me vendet e tjera europiane. Doktorish, gjithë ata mjek që e dëgjuan ose më ishin pjesëmarrës në këtë konferencë u paisën me një certifikat e cila në vete ngërthen edhe pikat, të cilat për çfarë do ju vlenë të ardhmen?
Atëherë normalisht kjo është një konferencë që po pres, kanë shqiptarë, nuk isha thjesht vetëm bashkim të mjekëve, pra ne vërtet bëm shkencë dhe shkenca në fund janë na bashkon. Ishte akredituar nga Hanover, nga qendra e akreditimit në Hanover, fillimisht dhe u akredituar nga dhoma e mjekëve në Maqedoni, kështu që 5 mars u sigurua me një certifikat të akredituar me 7 pikë. Dhe besoj që jam lejti, pra nuk ishë një pjesë marje, në të themi miqësore, por vërtet akademika. Po. Doktoresh, duke marrë parasysh faktin se do kemi edhe intervista tjera nga kolegët e juaj, të cilët patën edhe ligjerata, po edhe atyre që ju ndoqën, do doja dhe me thënë që ta kishim rumbullaksuar këtë intervist të shkurtur kësaj radhe për emisionin Provita, me ndonjë mesazh, me ndonjë këshillë në adresë të mjekëve nga të gjitha trojet. Mesazhi për mjekët shqiptar është javleti, mundimi e të punuarit fort në universitetet të qendrit mjek dhe ne jemi ata intelektualet që mund të përfaqësojmë vendin dinjësisht dhe mund të ndihmojmë, mund të japim kontributin tonë dhe jemi të dobishëm për gjithë shoqërinë. Doktorish, besoj se keni realizuar mjaft projekte prej kur keni filluar të funksiononi si federat, por ma merë menja se keni edhe plana fatgjata, po jo? Qëfar mund të presim nga kjo federat në të ardhme? Atë e federata njësë aktivitetin këtë vit, pra me konferencën në Tiranë, me konferencën në Milano, me konferencën në Prishtinë dhe konferencën sot, dhe për vitin tjetër planet janë konferenca në disa qytete evropiane të rëndësishme, pra në Paris, në Amsterdam, në Londër dhe në Zürich. Përveç konferencave është realizimi i një projekti në kontinentin Afrikan, ku do të ftojnë të gjithë mjekët që jetojnë dhe punojnë në Europë, ku do të ndihmojnë një popullatë caktuar në Afrikë që ka nevojë për ndihmën tonë, dhe aty mund të shpalosim aftësitë tona akademike, profesionale, por edhe jo të tregojmë identitetin tonë. Kështu që edhe Europa mund të mendoj që edhe pse ne jemi të kushtuar në një ndërmjet të mirë pozitiv në Europë, jemi ata njerëzit që jemi human, edhe pse jo dhe si Nën Teresa, por në një Nën Teresë akademike dhe profesionale që vërtet shëron me medikamente dhe me ndërhyrje mjekësore. Deri tani keni numër të antarësisë apo jeni në fillim? Si do i kishit përshkruar? Janë të gjithë mjekët të interesuar që të janë aktiv në këtë? Po, edhe një numër shumë të madh janë të interesuar, se siç e dim, mjekët që jetojnë në Europë vuajnë nga ideja e qenë të izoluar, pra ata jetojnë bashkëpunojnë me mjekë të specialistë të kompanive të tjera dhe ajo që na bashkon është juaj komi idera, edhe interesi është tepër i lartë. Profesionaliteti po, kështu që me pismarja është shumë e lartë deri tani janë antar prej 500 antarësh, shumë të kënaqur. Dhe të shikojmë se si do jetë vitin tjetër. Po. Doktoresh, unë ju uroj suksese juve në projektet e ardhshme dhe gjithsesi unë do vazhdoj tani me intervistat e radhës, pra shikues të nderuar se çfarë krejt ndodhi në Tetov ose më saktë se për çfarë konference bëhet fjalë, më gjithsesi për cilat tema do duhet të qëndroni, ta ndiqni Provitën dhe pastaj normal se do njoftojeni më përsa afërmi nga deklaratat ose intervistat e realizuara. Pra qëndroni me emisionin Provita. Normal se në këtë organizim të ty që dhe shoqata e mjekëve shqiptarë të Maqedonisë, Universitetit e Tetovës, Spitali Klinik i Tetovës, por se në që mënyrë ndihmuar realizimin e kësaj konferenci, do të mësonë në vetëretarë shoqatës, mjekëve shqiptarë të Maqedonisë dhe njerit edhe profesorën në UTH, doktor Nevdat Elizi. Profesor, patëm me të vërtej tema interesante të cilat i dëgjuam në këtë konferencë, por do të edhe me thonë edhe nga ju të dëgjoj dhe thjesht na i për një vlerësim të kësaj konferencë për rëndësin e temave që u prezentuan, bashkullimit me këtë federat të mjekëve shqiptarë në Europë dhe gjithsesi për faktin se pjesëmarrës kësaj radhe ishin kryesisht student dhe si qëtate dhe ju vetë në vidim të hyrje së dërmë të moshuarit mjek ishit ju. Në është, në është. Cili ishte që vimi si një? Një falimderit se vdje dhe njere si zakonisht që ndjekni aktivitetet të shoqatës një thandej, por edhe sot në patë të rasin të vinit të në përcilni për këto aktivitete. Një shqiptarët të punët i bujmë rasisht, për fatë të keqë. Kështu ishte rasisht edhe takimi me këta di modra, gjithësisht me kryetarin e federatës, gjithësisht në kryetarin e federatës e mjekve të Evropës, shqiptar, dhe se dikund në këto mjetet sociale, dhe në thëmë mjetet informimit,
nëpër Facebook u njoftuam edhe me Alonën, e cila pati dëshirë që të në njofton neve, se përmes një ish kolegu të tire nga Kosivari, e cili kisha pasë emrin Bekim, nësa më emrin e Lezi, dhe thashu gabim i keni se unë jëmë në zatë e Lezi, Bekim Ismaili është sekretar, kështu ishte takimi i parë, dhe më thëmë kontakti i parë me ta. Për dhe fritet, ja. Po, edhe ashtu që filloj dhe me thëmë kjo shkresa mes, për mes mjetëve elektronike, dhe ata shprejnë dëshirë që bë një prezentim të tire, të kësaj shoqate dhe me thëmë, dhe mundësin e afirmimit të mjekve shqiptar në Maqeni, në pretekst mjekve të ri. Dhe kështu edhe e bamë, kështu që angazhova unë disa nga kolegët të mi të posa diplomuar që të bëjnë temat e atyre, aktuale të ndryshme, jo të një specialiteti, dhe me thënë, por të jenë të përgjishme, dhe duke përgatitur të temat, dhe me thënë, një kosisht të ndimëm edhe di motrave të cilet kanë marë rrugën e mërgimit qësh më herë, dhe me thënë, në korat të vështira të Shqipërisë, dhe kanë arrit një sukses të tjire një në Gjermani, dhe të shprejnë dëshirë që në përmestin e federatave, shoqatave dhe bashkëpunimin me shoqatave të ndihmojnë mjekëve të Aradës, njësisht mjekëve të ri në Maqedoni, Shqipëri dhe në Kosovë. Por jo vetëm ti marrin, ka se nuk e kishin synimin, apo jo të na i marrin dhe të mjekët në vendet evropiane, po thjesht përvojnë e tyre ka sjedin këtu dhe me këshillat apo të thëmë nësakt me ato mundësi që i kanë të ndihmojnë edhe mjekët tanë. Po, gjithsesi ajo është. Mos ti bie tani se kjo konferencë po bëhet për ti tërhequr mjekët, apo jo se nuk ishte qëllimi kjo. Kjo ishte qëllimi edhe të njoftimit të studentëve, por asnjëherë se ata shumë shpejt shumica e tyre do të vinë deri te diplomimi, pa dhe mjekët e diplomuar që ishin këtu se kanë shansën e tyre që përmjet kësaj federate të sigurojnë një pjesë e specializimeve të tyre të ndryshme në Evropë, domethënë ose gjatë EU. Dhe dita që ishte ajo që dikundi nga kjo federatë domethënë të pregatitën edhe mjek të cilët nesër do të mund të jenë aktiv në përshëqata të ndryshme duke i dhënë një shans ndonjërit në botë, si që ishën vendet Afrikës, dhe më thënë, ku ka munges të mjekve, që ndoshta për këtire dhe të ishte një aktivist në këtë shëqata që të shkon të ndimon njëzve të cilët nuk kanë qase mjekësore. Pra, është një qështë humanitarit të cilët ne kemi në shpirt dhe gjithë ditë veprojmë të. Kjo, dhe më thënë, nuk ishte ajo që ne vetë në marim një këtë ata, por ishte mundësia që në të ardhën tu pregadisin rrugën më të lijen për të marë përvoja të ndryshme në Evropë. Për cilë ata po e vendion pa të këtë që shpo mundet tua mundësor, ashtu që s'paku specializimi këse të mësi bëjnë në vendet e jashtë dhe pastaj të këtejnë sërishë të këtë. Absolut, dhe më thënë, kjo ishte ajo, dhe më thënë, përvoja të ndryshme ta atyre, dhe më thënë, dhe rukëtimi i të rive, dhe më thënë, që një pjesë të specializimit, atë që e ka dhe Ministria Shëndetësisë, e ka tek ne, dhe më thënë, që gjatë specializimit një pjesë të tyre, dhe më thënë, me ligjin e vjetë atash, me ndëshime që dhe tjenë në parlament, dhe më thënë, dhe të hiqët që ishte obligushme, por është e kënashme, dhe më thënë, ase një pjesë e specializimit të tyre e krinë në kundëj jashtë me përvojët të reja, në të arritrat më të lartë, dhe më thënë, në Evropë e dhane. Dhe qëllimi tjetër që ne dhe ti më mështesim ta si shoqat, ishte parësia se ata e kanë marron, dhe më thënë, në diaspor të veprojnë, dhe nëse kanë një mështetje të tyre, si që është shoqata jo në mjekve, dhe këtu e ngërshetuar me Fakultetin e Shkencave Mjekësore, që e thash e falemendrove dhe dekani para prakish para si se në ditë jo pune, dhe më thënë, rëshon në amfiteatrin që ta përdorim për aktivitete shkencore dhe për njojën e më të rive, dhe më thënë, me rreth aktiviteteve të kolegëve të tyre në Evropë, gjithashtu, dhe më thënë, edhe Spitali Klinik të Tetovës, i cilë gjithashtu është pjesë përbërëse e Fakultetit e Mjekësisë, me drejtorin Florinin. Këta janë, dhe më thënë, këta falenderime që i thamë, është një bashkëpunim i shoqatës që të regonë, dhe më thënë, sa herë që ka nevoja të bëjmë një reklamim të shëndetit, dhe më thënë, një progres të shëndetit, na bashkëngjitën, dhe më thënë, edhe dekanati i Fakultetit Shkencave Mjekësore lidhur me Universitetin e Tetovës dhe gjithashtu edhe me Spitalin Klinik të Tetovës. Gjithashtu mos harojmë që falënderojmë mjetet e informimit të cilët e kanë atë pjesën kryesore, domethënë të shpërndarjes të informacionit, ku ju si televizion shqiptar i Maqenisë, më të vëdishi i quajtur domethënë atë, ju si se vdi, domethënë ju falënderojmë përzemërsisht domethënë që i bëni këtë aktivitete dhe na ndjekni hap pas hapi në aktivitetet tona. Profesor, temat të cilat i prezentuan në 2000 me përvojë, dhe me punë jashtë vendit tonë në Gjermani,
në një klinik mjaft të njohur, ishin mjaft interesante për studentët dhe për mjekët e rinj, apo jo, por ne patëm këtu edhe mjekët të cilët mjekët ta nga Maqedonia, qofshin ata në specializim ose para specializimi që u prezentuan me temat të ndryshme. Ju tash me gjitha tjeni profesor, ndjekni plot konferenca, si të i këshit vlerësuar këtë tema, duke marrë parasysh faktin se mjekësitet bëhet fjalë për mjekëtëri. Edhe kjo është një plus, dhe më thënë mjaft i madh për mjekët ta. Se jemi mësuar në shoqatën e mjekëve, kohë më parë për shembull kishin vetëm mjek, ekspertë të fushave të ndryshme, doktor shkenca, dobime shkencore, kështu në radhë, po tani edhe mjekët e rinj po janë mjaft aktiv. Po, ishte interesant për shembull pikërisht tema e cila ishte rreth fibrilacionit të thënë të zemrës. Fillimisht, domethënë në start ishte shumë e mirë parasysh se ishte për mjekët të cilët nesër do të jenë në urgjencë. Domethënë një EKG, një lëzim EKG-s dhe veprimi i tyre çka duhet bëhet, shumë aktuale për momentin. Prandaj vazhdoi tema të ndërlikuar me kardiolog, domethënë me specialist. Mirë, po fillimi ishte shumë i mirë. Po një EKG çka tani? Domethënë ishte shumë e qelluar. Gjithashtu, tema e dhomëpirjes tek fundore shëndetësor, aktuale. Domethënë ku e pam një përqindje shumë të lartë dhomëpirësve brenda spitalit klinik të Tetovës, të cilët janë punëtorë shëndetësor. Domethënë edhe kjo. Dhe tendenca e tyre për lënien e duhanit, diku me 53% dëshira që të largohen ti vesit, më thënë. Mande talasemit, tema që ishte e Shqipëris, veçanërisht ndërlidhur me dhënjën e gjakut, dhurimin e gjakut, që aktuale është në gjithë botën, dhe mos flasëm, më thënë, për spitalin klinik të Tetovës, e cili në vitet e fundit, 3-4 vitet e fundit, është shumë aktual në rreth dhurimit të gjakut, të gjitha nxisin, domethënë, tema të qelluara të cilat nga mjekët e ri, por nxisin, domethënë, një veprim të arshëm të shoqërisë, më shoqërisë. Rreth ne kemi të smuar me talasemi këtu. Në gjitha të bimit, po. Shikosi çfarë është talasemia. Po, është një nga një nga defektet, domethënë, të gjakut të tre fëmijëve, domethënë, një defekt gjenetik, e cila me një ekzaminim para prak të ti të sapo martuarve, dhe më thënë, mund të ndërpritet, dhe më thënë, që mos të trashëgohet kjo dhe da. Dhe se ata të njëtët mund të shënë që përmendit dhe kolegja nga Shqipëria në moshën të arin 74 vjetë, nëse arin që të sigurin gjak zëjaf, dhe më thënë, në këptimin. Qërën tek ne dhe në Shqipëria dhe në Shkosovë kemi munges të dhërimit të gjakut. Një stimul, dhe më thënë, të dim pëse japëm gjakun në herë, se jo gjithmonë kesh përdore gjakun që në thoza dikush e përmendën. Dhe më thënë, gjaku jepet edhe për mbrojtjen ose një jetë kualitative të smurë nga talasemia. Por, ja përmendën, më thënë, të gjitha të dobime që kemi pas në strukë sa i kemi ndjek, nuk ka pas tim të talasemis. Ja një stimul, dhe më thënë, që mjekët tonë, ta bëjnë edhe një punim shkencor, një punim shkencor ta bëjnë rreth talasemis në Maqedoni, ose në tek popullatë shqiptare, për shembull, dhe të bëjmë prezentimin në të bëjmë të arshme që e kemi në sërë. Pjerë pasit, profesor, morën edhe certifikata, të cilat kishin pikë mjaft. Është interesant, është interesant se... Po, ne arritëm që këtire dimotrave të ndimujmë në atënë që ne bëmë akreditimin në si shëqat, bëmë akreditimin pikërisht me temat e të të rive, në më thënë të pes të rive të cilat patën sot temat, me punimet, me astratet të tire bëmë edhe akreditimin e këti të bimit në odën e mjekve të Maqenis, të njëtën ata, me të njëtët temat, më thënë, e kemë bëmë edhe në Gjermani. Pra, certifikata është e vleshtur në barë Evropën, kudo që të marrin. Është e vlerësuar, dhe më thonë, ata të cilët me 10 dhe me 20 pik në odën e maqinisë të maqinisë, është e vlerësuar. Profesor, falem të që datë kohë, dhe tani, dhe më thonë, mund të vazhdojmë të dëgjoni edhe lideratat e tjera, nga se unë jam, dhe më thonë, këtu, për të dëgjuar, por jo të gjitha mund të dëgjoj, por duhet të intervistojmë jam, kolegë. Ju falenderit edhe njerë. Unë besoj se do të kemi tema të ngjashme për arsye se edhe studentët, vetë studentët, domethënë nëpërmjet grupit shkencor që harrova të përmendi, bën që këta tubime të kemi pjesëmarrje të mjaftueshme. Pra këtu e kemi edhe grupi shkencor të studentëve të mjekësisë të Fakultetit të Mjekësisë në krye me profesoreshën Arbëresha Ferratin.
Një nga organizatorët dhe gjithsesi edhe pjesëmarrëse në këtë konferencë të mbajtur në Universitetin e Tetovës, por të organizuar nga Federata e Mjekëve Shqiptar në Evropë, është edhe doktoresha Aurora Meta, e cila përveç domethënë dha angazhimin e vet për të organizuar kjo konferencë, ajo mbajti edhe temë. Doktoresha, me juve do flisnja rreth temës, të cilën e prezantuat këtu para studentëve. Ishte temë mjaftë interesante, por me gjitha do ju lejoj juve që të na jepni detajet shikuesit e provistës. Faleminderit. Tema që neve sot solëm këtu ishte faktikisht studimi im personal shkencor që kam bërë në Universitet të Gjermanisë, dhe rezultatet e këtij studimi mbi temën e çrregullimit posttraumatik për pacientët që kanë përjetuar një infarkt të zemrës ose insulti cerebral i transmetuam sot në prani të kolegëve të tjerë dhe bëm dhe shkëmbime profesionale dhe njohurish për sa i përket fushës së psikiatrisë kryesisht, por edhe të urgjencave të tjera mjekësore. Doktoresh, ju e përmendet këtë temë, por edhe një temë tjetër, cilën unë do doja ta përmendni, ishte tema që kishte të bëjë me shpërnguljen e mjekëve shqiptar nga trojet tona në perëndim. Nga ajo që e kuptova, nuk ishte qëllimi juaj që të tregoni se si është në Evropë dhe ti të rrishni mjekët tan atje. Por megjithatë, kishit disa statistika të bëra në studimin e juaj që i tangoni Shqipërisë, por megjithatë, duke marrë parasysh faktin se ne jemi fqinja, po jo, do shtatë njëtin problem e kemi edhe ne. Në këtë kontekst, cili është synimi i kësaj teme në këtë konferencë, të cilën e elaboruat dhe prezentuat para studentëve? Këtu kishim megjithatë 90% të studentëve, përdadhim nga konferencat e tjera, ku kemi edhe mjek më të moshuar, ose thënë më saktë, specialist, e kështu me radhë. Është vërtet, unë referova faktikisht në pjesën e parë të konferencës një studim që është bërë në Tiran nga një institut gjerman në lidhje me largimin e trurit nga trojet shqiptare. Edhe së bashku dhe me ato që e kam bërë studimin, jemi të gjithmonë të mendimit që këtë fenomen ta studiojmë, të nxjerrim edhe si janë përqindjet, në mënyrë që të mos nënvlerësohet kjo eksod i mjekve ose profesionistëve të tjerë të shëndetit nga trojet shqiptare. Qëllimi nuk është në asnjë lloj mënyre që ta promovojmë këtë lloj fenomeni, përkundrazi, është më si një po e quajmë siç e bëjmë edhe në mjekësi në mënyrë metodike që e studiojmë sëmundjen dhe përpiqemi ta parandalojmë, sepse është interesi joni i përbashkët që në kuadrin e atë detarizmit të mos u mbasim në trojet shqiptare kokat më të mençura, por të përpiqemi ti mbështesim që ata të mos të largohen prej vendit të tyre. Dhe kjo ishte edhe mesazhi që ka pasur dhe Federata e Mjekëve Shqiptar në Europë, në ku un jam në kuadrin e cilësisë së nënkryetares, që këto fenomene ti studiojmë në kohë dhe ti parandalojmë. Pra që mjekët me të vërtet të kenë mundësi të zgjedhin, të shkojnë jashtë apo të rrinë brenda, por me të vërtet ta bëjnë në kushte që kanë një informim shumë të sakt, çfarë do të thotë të punosh në Francë, në Itali apo në Gjermani, a është me të vërtet aty më mirë, apo jemi edhe këtu në trojet shqiptare shumë mirë, por na mungojnë disa gjëra që mund t'i përmirësojmë, dhe ja, të gjithë të jenë në atë funksion që bëjnë, si mjekët, si strukturat institucionale, të gjithë jenë të kënaqur me rezultatet përsa i përket edhe kënaqësisë së pacientëve, edhe të profesionistëve. Po, në këtë drejtim, doktoresh, kur marrim parasysh faktin se jeni mjeke, keni arritur më suksesin e juaj në Gjermani, në klinik, bashkë me motrën e juaj, po edhe me kolegë tjerë të juaj, apo jo shqiptar, nga trojet shqiptare, po me gjithat ju nuk po e haroni vendlinjen, nuk po e haroni trojet shqiptare dhe mjekët shqiptar. A do thotë kjo se do jeni dhe do vazhdoni bashkëpunimin me këmbimin e përvojave dhe eventualisht nëse kemi nevojë, pse jo, edhe për konferencat jeni pjesëmarrës ju, po bashkë edhe kolegët e tjerë, të cilët janë edhe antarë të federatës apo jo, që është më mjaft organizatë e rëndësishme, nga se është edhe regjistruar apo jo.
edhe në gjithë. Pikërisht, është një strukturë e re, faktikisht që është themeluar në këtë vit, në vitin 2019, me traditë prej 13 vjetësh që nga 2006 ne themeltarët e federatës kemi bërë shkëmbime profesionale nga Shqipëria drejt vendeve evropiane. Tani jemi në vendet evropiane dhe përpiqemi t'i kthejmë këto lloj favorësh që ka bota drejt Shqipërisë. Në statutin e federatës është parashikuar që ne mjekët shqiptar në Europë të bashkunojmë njëri tjetrin dhe për të mbështetur fund të fundit trojet tona. Sepse, si që thatë, unë jam kthyer sepse kjo është pjesë e identitetit tim, unë jam shqiptare dhe të dua të jem një nacionalitet tjetër, nuk bëhem dhe nuk e dëshiroj. Prandaj është bukur, po e quaj që ne të bashkojmi në këto lloj formash, si federat ose në format të tjera, në mënyrë të tillë që identiteti i shqiptarit të ruhet me dinjitet dhe në mënyrë sa më akademike në të gjithë Europën. Edhe të ndihemi krenar për atë që jemi, sepse fund fundit i kemi shumë gjëra të mira, kemi njohurinë, e kemi sjelljen në rastin më të madh edhe evropian, të këtë duam edhe ta pasqyrojmë. Temat e kolegëve të juaj të reja këtu nga Maqedonia, si do i kishit vlerësuar? Unë i quaj shumë profesionale dhe këtu bëhet një punë shumë e mirë. Neve kemi bërë edhe disa projekte tani pilote, po i quajmë se si standardet tona, metodat tona të bërit të kërkimeve shkencore të implementohet këtu dhe favoret që kanë trojet shqiptare, ti përdorim për të bërë dhe studime që në Gjermani mbase ose në vende tjera evropiane do kushtonin shumë, kurse këtu popullata është dhe më bashkëpunuese dhe më të hapur ndaj edhe studimeve të caktuara shkencore. Kështu që pse jo, të ndërthurim, të bashkojmë forcat dhe ide tona për të nxjerrë një gjë që është në interes të të gjithve. E ne, shikues të ndëruar, do të qëndrojmë këtu gjatë gjithë ditës dhe normal do ju sjellim edhe deklarata të tjera, por kuptoj duhet të qëndroni për të mësuar se kush krejt dha deklaratë për këtë emision Pro Vita e që ka të bëjmë me këtë konferencë që po mbahet në Universitetin e Tetovës, e të cilën e organizoi Federata e Mjekëve Shqiptar në Evropë. Doktoresha Anila Bulqista, shumë shpejt ortopede, por kësaj radhe si legjeruese në këtë konferencë me temë nga fusha e ortopedisë. Konkretisht, cila ishte tema me cilën u prezentuat sot para studentëve dhe para të pranishmeve në këtë konferencë? Qëfar do të thotë kjo konferencë për ju? Dhe si do e kështë vlerësuar gjithë këtë aktivitet të sotë? E pastaj normal detajet rreth temës. Faleminderit Sevdia, mirë se erdhët dhe faleminderit edhe një herë që na ndjekni këtë arritjet tonë dhe këtë lëvizje tonë në shkencë. Si janë ti ti ti? Po sa kohë na si nga ti janë prezantuar? Sot isha si e ftuar, ligjëruese e ftuar nga Federata e Mjekëve Shqiptar, të cilët bashkëveprojnë në Gjermani, në një bashkëpunim me Shoqatën e Mjekëve Shqiptar të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Dhe gati se të gjithë ishim mjekë të ri. Me definicionin mjekë të ri, neve i numrojmë të gjithë mjekët ndër moshën 35 vjeçare. Qendëlusit edhe organizatorët e kësaj e këti evenimenti janë dy motrat Meta, doktoresha Aurora edhe doktoresha Elona, të cilat e kanë themelu shoqatën prej në vitin 2006 dhe është një shoqatë me 30 vjet renome edhe përvojë. Neve jemi ndoshta aktiviteti sot në Tetov, në Universitetin Shtetëror të Tetovës, Fakultetin e Mjekësisë që e mbajtëm, është edhe përmbyllja e aktiviteteve për 2019, të cilën federata e tyre i përmbush. Ato kishin 4 deri në 5 qytete, në fakt 4 deri në 5 shtete të cilët i kanë rrotulluar për këto 4 muaj. Dhe arritën që ta përmbyllin me një troj shqiptar dhe gjithashtu dhe për ne shumë të rëndësishëm, mirë po edhe për ato si bashkëbendaset të ardhura nga Shqipëria. Temat të cilat ishin tema aktuale edhe nga Organizata Botërore Shëndetësore për Mjekësinë Emergjente, veçanërisht promovimi mjekësisë primare, preventiva, diagnostifikimi i hershëm dhe terapia akute, gjithashtu duke numruar edhe terapinë e rregull kronike, pastaj cilën duhet të vazhdohet. Si përmendi edhe profesor Nevzati dhe kolegët para meje, temat e tyre ishin nga lëmia e kardiologjisë, neurologjisë, temat pediatrike,
temën nga epidemiologia, në fakt vetëdijësimi për mos pirjen e duhanit, ndërsa tema ime ishte temë ortopedike ku promovohet bashkëpunimi ose qasja multidisciplinare, bashkëpunimi ndërmjet ginekologëve, ortopedëve, ginekologëve, mjekëve të mjekësisë fizikale, mjekut am dhe gjithashtu roli i diagnostifikimit të hershëm në gjetjen e sëmundjeve të cilat janë si malformacione, i emërtojmë si malformacione ose si sëmundje gjenetike të trashëguara nga prindërit, po gjithashtu edhe sëmundje teratogene, do me thënë të cilat janë të imponuara nga ambienti i jashtëm gjatë periudhës intrauterine dhe pastaj pas lindjes në periudhën postpartale. Dhe këtu ortopedia luan vetë fjala e ortopedisë është fëmijë në rritje, do me thëmë vetë definicioni se çfarë paraqet ortopedia është shkencë disiplinë mjekësore e cila miret me një fëmijë të drejtë. Dhe qëllimi jon ishte kryesisht, në fakt i bashkëpunëtorëve të mi, mentoreve të mia dhe imi, ishte të ngrejmë vetëdijësimin në popullat, gjithashtu edhe në kolektivin mjekësor, dhe për rolin dhe rëndësinë e ortopedisë nga aspekti preventiv dhe diagnostik, pasi që njëci të themi si pediatria, si ginekologia, edhe ortopedia paraqet një disiplin në vete, që në vete përmban preventivën, diagnostikën, tretmanet kirurgikale, tretmanet pastaj post konservative, gjithashtu edhe përmirëmbajtjen dhe shëndetin e plot të sistemit osteomuskulor, si sistem për lëvizje, si sistem për mbrojtje në organeve vitale dhe gjithashtu si një nga depot metabolike dhe depot funksionale, hormonale për një funksion të plot të organizmit të njeriu. Tema ime ishte në atë aspekt deformiteti i shputës të këmbës, në popull e njoftur si një shputë e shtrembër, pasi që ajo paraqet një defekt indeve të buta, është diagnose shpesh, në bazë deformitetit, në fakt, në bazë dislokacionit të ieve, paraqet patologjin më të shpesh që paraqitet te fëmijët, nga pamja jashtë, të gjithë deformitetet ortopedike janë dramatike, mirë po nuk do të thotë se nuk ka shërim nëse nuk është, nëse bëhet një diagnostifikim i hershëm, po edhe trajtim i rregullt. Në ortopedi kërkohet një disiplinë gjatë punës edhe nëpërmjet të disiplinës arrijen edhe efektet e dëshirueshme. Besoj se për këtë temë doktoresh do flasim një emision të veçantë, qoftë në provita, qoftë se jo edhe për emisionin e mëngjesit, eventualisht në një porosi në adresë të mjekëve tjerë të rinj, të cilët morën pjesë sot, po edhe studentët. Ne dham sot një shembull shumë të mirë. Një mesazh ose konkluz. Konkludimi ishte ajo çka më la përshtypje ishte interesimi i tepërt i studentëve. Neve kemi përvojë edhe në Republikën tonë për trajtime dhe aktivitete jashtëkurrikulare, jashtë orarit mësimor, ku studentët na kanë ndjek në mënyrë të rregullt. Mirë, po sot kishim një popullat ose të themi një masë e ndjekësve mbi 100 veta, student mjek të rritë, apo diplomuar, gjithashtu edhe kolegë të cilët janë me mjekësi familjare, që miren dhe specialistë të lëmive të ndryshme. Nga ana tjetër, involvimi jon, aktiviteti jon si mjek të ri në ngritjen e vetëdijes dhe pjesëmarrje aktive në sistemin shëndetësor, gjithashtu jep një mesazh se neve si masë e re e mjekve duam të rrim në Maqedoni dhe të japim kontributin ton në vendin ton. Bashkëpunimi me federatën si shoqatë e mjekve shqiptar e dëshmon faktin se neve jemi në hap me risit të cilë ndodhin në Evropë dhe në botë, edhe ato mënyrat të tretmaneve, diagnostifikimit të themi stilit të mënyrës preventive, stilit të mjekimit i sjellim në vendin ton për popullatën ton. Kështu që shpresoj që popullata do ta merre dhe atë mesazhin, të ketë besim te mjekët e ri, sepse përveç se që nga aspekti teorik janë më të informuar, gjithashtu janë edhe më të vullnetshëm që atë dituri që e kanë ta vendojnë edhe në praktikë. Kështu që ju e meritojmë si mjekë të ri të na jepet shanse. Të drejta shikues të nderuar, pak mjaft tema interesante, por një temë që më la përshtypje e që kishte të bëjë drejt për drejt me mjekët,
Ishte prezentuar me doktor Ronelezi dhe tema për cilën tani do mësojmë më gjërësisht, kishte të bëj me duhan pirjen dhe pasojat, por të mjekën. Tek ata të cilët gjatë gjithë kohës na theksojnë faktin se nuk duhet të konsumojmë duan, se të pimë duan, nga se mund gjenerojmë probleme të ndryshme shëndetësore, dhe ja që doktor Ronelezi ka pasur arsyeshme që ti edukon edhe mjekët, apo jo, se nuk duhet pinë edhe ata duan, që të marrim një shembull edhe ne prej tyre, përderisa ata gjithë kohës na thonë që të mos pimë duan. Doktor, faleminderit që ndatë kohë, ishte një prezentim mjaft, një temë mjaft interesante, po ja edhe duhet ta ndani edhe me shikuesit e provitës. Faleminderit shumë zonja se këtije, është kënaqësi që ta bisedojmë, ta bashkë bisedojmë këtë temë. Pra, tema ime ishte duampirat e profesionistëve shëndetësor, që ka të bëjë pikërisht në më konkret në spitalin klinik të Tetovës. Pra, gjithë profesionistët shëndetësor marrë këtu, qoftë mjekët, qoftë motrat medicinale, qoftë ata që punojnë vetëm si teknik, të gjithë këta janë marrë me një matë një pyetësori anonim dhe është vërejtur një shifër prej shumicës, pra që janë duhamperës. Pra, prej afër 55% janë duhamperës. Kjo është një shifër shumë alarmante, edhe pse studimi është i kryer në vitin 2018, pra vitin e kaluar, por unë e besoj që këta shifra mbajnë peshë edhe sot edhe këtë. Edhe jo vetëm në këtë spital, po edhe në përgjithësi. Edhe në përgjithësi. Po. Në vend dyshoj që janë diçka më të larta nga një studimi i fundit që është bërë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë në nivel të Maqedonisë, ku rezulton me një shifër prej 35% që janë duhampirës, por sipas të dhënave që i kemi fituar prej këtij studimi i marrur, kjo tregon që do të ka shifra më të larta. Nuk për mjekët ose personelin mjekësor, e pina apo jo duhanit. Çka të shtiri kjo që, që dhe me thënë e morët këtë temë, e trajtuat këtë temë, këtë temë, e studiua, po, këtu e shqyët edhe mjekët edhe... Po, këtë studim e bëra për faktin se unë jam mjek. Po. Dhe dy prindrit e mi janë mjek. Edhe baba im ka qenë duhampirës për afër 15 viteve, mirë po e ka ndërprej. Dhe kur mundet pra një person i aq pra i edukuar që të, që është mjek dhe të lën këtë vesë të keq të duhampirjes, unë jam optimist që mundën të gjithë këta profesionistë shëndetësor që punojnë në spitalin klinik të Tetovës që të ndërprejnë duhampirje. E çka si do bëhet, si do veprohet pra më tutje prej këtij studimi, duhet ta shohim me metoda që do merren dhe për fat të mirë janë të informuar për metoda dhe barra që janë pra për ndalim të duhampirjes. Mirë, po vetëm duhet zbatuar. Duhet një shkëtë. Doktor, me se di sa e morat për gjigjen që desha, pse bashkë për mjekët? Nga se duhani nuk bën për askë, ju jeni përqendruar vetëm për të mjekët. A ndoshta pse ata duhet të jenë shembull për neva, për çfarë? Pikërisht, pra mjekët jemi ne ata që vendosim flamurin të themi ashtu, se çka do ndodh me shëndetin. Dhe për mendimin tim, duhet të jemi edhe shembuj si në jetën e përditshme, ashtu edhe në profesion, për gjithë popullatën. Pra, ne jemi simboli shëndetësisë dhe nuk na takojnë ato vesët që nëse ju pyetni se cilat janë problemet që i shkakton duhani, besoj që do i numëroni njësër. Një paletë. Shkurtimisht pra, kemi shkurtimisht i ndajmë në tre kategori. Pra, të vjet afër 90% të sëmundjeve, pra kancerogjene, si shkaktar kryesore kanë duhani. Kjo është një shifër shumë alarmant. Është shkaktari i dytë i vdekjeve në botë. Pra kanceri e zënë vendin e parë, duhampirja e zënë vendin e dytë. Pra jemi shekulli 21 dhe është mjaft turp të them të drejtën për një stil të jetesës, për një vesë të keq që vdesin aq shumë njerëz. Ndërsa grupi tjetër do bënte pjesë me persona të cilët kanë vuajnë nga sëmundje kroniko obstruktive kronike, këtu bën pjenë emfizema dhe bronhiti kronik. Po se sëmundjet e mushkrive, temi, po primarios organet. Po, janë terminologji që ndoshta shikuesve do ju interesojnë dhe të marrin të lexojnë pak për vete, se janë sëmundje shumë alarmante, madje emfizema si term mund të shkaktojnë edhe gjendje akute, pra, që përfundojnë në emergjenca, pse jo edhe me vdekje, sidomos në popullatat e reja. Tani më starojmë edhe konferencën, si e vlerëson, dhe qëfar do të thotë kjo konferencë për ju, për ty, si mjek i ri, për mjekët tjetër i, po edhe për studentët? Konferencën e vlerësoj si mjaftë të sukseshme, patëm fatin që kisha kolege që janë shumë mirë të sistemuara dhe akademikish pra të të prirura, si që kemi këtu doktoreshën Anila, doktoreshën Beshka nga Kostivari, Beska më falni, po? Dhe
Ashtu pra e kishim edhe një doktoresh nga Viola nga Shqipëria dhe organizatorët, pjesëtar pra të organizatorët të kësaj konference, doktoreshën Elona dhe Aurora që janë nga Gjermania. Dhe unë e vlerësoj si një konferencë shumë të suksesshme, ku kishim pjesëtar tani pra kolegë që jemi në gjenerat edhe më erdhë mirë që t'i shoh aty. Dhe gjithashtu kishte një numër të madh të studentëve dhe kemi fat të jemi disa nga ne edhe të kyçi ushtri asistentë të ri në Universitetin e Tetovës dhe besoj që ata me këta konferenca që i ndjekin një ditë do vinë dhe do na zaventojnë edhe ne. Faleminderit doktor. Faleminderit gjithashtu, ishte kënaqësi. Faleminderit, uroj suksese dhe besoj se nuk do të ndërprerni këto aktivitete të si mjektëri që po jeni ndërmjet ju dhe kolegët e juaj bashkë me UTN e studentët e tjerë. Faleminderit. Në këtë konferencë që ku e së ndëruar, me të vërtet dëgjuam mjaft temat e larmishme, pat edhe temat që kishin të bëjnë me fushën e pediatrisë, në këtë temë foli doktoresha, e cila është edhe specializante në pediatri, Besa Shishko Aziri. Doktoresha, pat shumë tema, po edhe juaja, do me thënë, më pëlqeu dhe më la për shtypje, nga se kishin të bëjnë me një temë, që ka të bëjmë me më të vegjlit, më të dashurit tanë. Për çfarë teme bëhet fjalë, por në këtë kontekst edhe si do e kështë vlerësuar, që do të thotë kjo për ju që të merë një pjesë në, si ligjeruese në një konferencë të këti? Ju falderit për intervjisën, falderit që jeni prezent si çdo herë ju dhe emisioni juaj në si cilën manifest që bëhet në lidhje me mirësin. Pata rastin dhe jam shumë e lumtur që jam prezente në këtë konferencë. I falenderoj publikisht edhe motrat nga Gjermania, të ardhura nga Gjermania, engas për këtë konferencë. Tema ime ka të bëjë me përparësitë aplikimit të imunoglobulineve subkutane në krahasim ato intravenoze të një pacient i diagnostifikuar me një sëmundje shumë të rallë, është ataksia telangiektazia. Jam e lumtur që pata rastin edhe përpara studentëve të prezentoj rastin për shkak se është diçka shumë e rrallë dhe ndoshta shumica e studentëve nuk e kanë dëgjuar si entitet, kështu që knasia ime apo edhe atyre që të ndëgjojnë. Si do i kishit vlerësuar tema tjera të kolegeve të juaja dhe çfarë është ajo që ju la tjetër si përshtypje, megjithatë jeni mjekë e re apo jo, dhe besoj se do merrni pjesë edhe në konferencat e tjera të ndryshme të organizuara dhe do ligjeroni apo jo? Gjithsesi, nuk është hera e parë që ligjeroj, është hera e parë që intervistohem nga ju, shpesoj në dosjet e fundit. Të gjitha temat ishin shumë interesante, duke filluar nga puna e poncetit në të kolegës nga ortopedia. Gjithsesi, mesazhi shumë domethënës i kolegës Viola duroj gjak dhe shpëtoj jetë, dhe gjithsesi edhe të dy motrave dhe kolegut Roni për lidhje me duan firjen të ne të cilët duhet të japim mesazhe që të ndërpritet, por e pam që përqindja shumë më lartë të personelin mjekësor që janë duhan pires në krahasim ato të tjerë. Dhe normal, kjo konferencë nuk do ishte e plot pa pjesëmarrjen e studentëve. Një ndër ta është edhe Edison Gashi, nëse nuk gaboj, student i mjekësisë. A si e përjetove këtë pjesëmarrje në këtë konferencë, këto tema që i prezentuan, edhe atë mjekët e rinja? Temat, dhe më thonë, ishin shumë të mira. Është një përgatitje shumë profesionale, dhe më thonë, për tema që ka i kanë sfigu specializantët, i falenderojmë shumë, është knaci. Dishka tjetër, qka të kishe vequ për shikuesit e provitër si një student që mori pjesë në këtë konferencë? Morët edhe një certifikat, apo jo, dhe kjo do ju vlenë për më vonë? I sugjeroj gjithë studentët e mjekësisë të marrin pjesë në konferenca që organizohen për të mirën tonë. Është përgatitje profesionale shumë e mirë. Na duhet në të ardhmen, ju falenderojmë shumë që keni ardhë. Faleminderit që dave ko, pranove këtë intervist e tani shokët e tuaj të cilët po bëjnë shaka derisa ne morëm intervist, shofim se cili prej tyre tani do flet dhe do e vlerëson ju lutem akëndej, nga se me gjithat jemi në teren, është pak më vështirë të lëvizim pa u kontroluar. Edhe ti e student, apo jo? Fatjetër, unë jam Luizimi Meri, jam student i mjekësisë përgjithshme pranë Universitetit të Tetovës, dhe drejtimi i mjekësisë përgjithshme. Fakt, jam mbi të katër. Vërë të studimet tash në ciklin e
pa tjetër në qofë se nëse vazhdoj me këta zhvillim të mësimeve, besoj se... Shumë shpejt. Po, si do e kështë lërsu këtë konferencë? Po, të më drejtan, konferencët janë një ndërbazat kryesore zhvillimit diturist për një student, se në për kongrese studenti, apo pavarësisht është student, apo është mjek, ka nevojë gjithë kohës për zhvillimet e reja. Ku në këtë konferencë u zhvillon drejtimet e reja në fushën e mjekësisë, ku në disa prej ligjëratave si sqarohen zonjushat apo zonjat, unë e disa gjëra nuk i dje, po sot i mësova. Për herë parë dhe i dëgjova. Dhe kjo është, thomash, një gjë shumë e vlefshme edhe e mirë. Po besoj se në qofë se në të ardhmen vazhdojnë këto kongreset e reja, mund vazhdojnë edhe me mësimet më të reja dhe me njohuri më thellë, kjo është shumë e mirë. Kaq për këtë emision, shikues të nderuar, me shpresë se patë çfarë të dëgjoni, unë ju përshëndes, ndërkohë që edhe mjekëve të rinj ju dëshiroj suksese dhe konferenca të një pasnjëshme të tilla, të cilat do të ndikojnë pozitivisht në avancimin e profesionit të tyre. Nga unë, kaq për këtë emision, shpresoj se do na ndiqni edhe të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.